del në skenë një tjetër pist, një shqiptare e zhdukur në Suedi. Është sekreti që dinte Liridona. Fakti I vrasjes Liridonës është një ndër vrasjet e cila jo vetëm që ka bërë një buj mediatike, por është një vrasje e cila po ngjall shumë polemika dhe është shumë enigmatike. Sepse deri më tani kanë dalë shumë pista të cilat mendohen se kanë qenë arsyet kryesore që bashkëshorti I saj në Imurseli e ka çuar këtë vrasje të bashkëshortes së tij. Ndërkohë, pista e radhës është ajo e një vrasje. Pra në Suedi është zhdukur një shqiptare. Një shqiptare e cila duket që ka qenë afërt me Naimin dhe me personat të cilët janë përfshirë në vrasjen e Liridonës. Siç duket, Liridona ka ditur një sekret, I cili nuk ka dashur kur nga Naimi të merre vesh për faktin se atit mund t'i kanose diçka më e rëndë se kjo që po përjeton tani. Kjo mendohet se është një ndër shkaqet kryesore që e kanë çuar Naimin dhe djemt për të bërë këtë vrasje të Liridonës. Pikërisht ajo të mos nxjerr sekretin e bashkëshortit dhe djemve që kanë punuar për të. Por se si ka qëndruar e vërteta, këtë gjë e ka ditur vetëm Liridona dhe të shpresojmë që organet kompetente të kenë arritur dhe të kenë mundësinë që të zhbirilojnë akoma më tepër duke hyrë edhe më thellë brenda çështjes dhe duke zbardhur vërtet të gjithë ngjarjen për familjarët e Liridonës dhe për fëmijët e saj.